Përshëndetje të dashur miq. Atëherë ku jemi përsëri, si çdo javë, për të parë tiparet e javës dhe secilën shenjë prej ne në mënyrë të detajuar. Atëherë kësaj here kam vendosur të bëj një farë interpretimi ndryshe nga herët e tjera duke përdorur letrat në faktin të orakullit, por që të përqendruara në shenjat e horoskopit. Kështu që zodi Oracle e thon ndryshe. Njësoj si emrim. Nëse pra çështja është se do i shikojmë gjërat në këtë farë mënyrë kësaj here, duke nisur që me tiparet e javës dhe ajo çka mbetet për të parë është se. Tani këtu kemi diçka me të vërtet shumë të bukur dhe këto letra normalisht përzihen në mënyrë rastësore, nuk është edhe unë i përzgjedh me tendencë, kështu që normalisht ajo çka më rezultoi për sa i përket kësaj jave janë dy elemente kryesorë që dhe vet nuk do mund t'i kisha përzgjedh më mirë se kash. Atëherë, kemi elementin e ujit, kemi dhe elementin e tokës, uji dhe toka. Atëherë, çfarë ndodh këtu? Kjo është me të vërtetë një javë transformuese, që do të thotë, kemi atë të bukurën dhe të famshmen, hënë të plotë, si dhe eklipsin total të saj, në shenjën e akrepit, që normalisht përfaqëson banesën e 8, që nuk është tjetër vetëm transformimi, ndryshimi, kur është ai momenti kur hym thellë në psiqikën tonë, në frikë, përballem me frikën tonë, me çfarë do gjë që na mban peng në mos realizimet tona, është një moment që do guxim, sepse nuk është aq e lehtë të përballesh me veten, me frikën, me çfarë do gjë që të trëm, të frikson, por që normalisht është aty dhe duhet të përballemi me të në mënyrë që ta mposhtim dhe të fitojmë ne mbi çfarë do gjë që na mban thjesht tash të frenuar ose pre ose të burgosur të jo vetëm në mos realizimin tonë, por në çfarë do gjëje që na e shton frikën, pasigurinë dhe na mban me të vërtet peng në mos realizim. Në fakt kjo është realisht. Ajo që ka vjet re këtu pra, është ai lloj transformimi që un po ju them, pra kemi dy elementet kryesor, kemi tokën edhe ujin. Mos harroni që uji është me të vërtet ai element i cili transformon, nëse keni bën re, është ai i cili shpërbën, por dhe ai i cili formon. Kështu që pikërisht kjo gjë ndodh brenda kësaj jave, ne shpërbëhemi, por edhe formohemi, pra ne pret mundësia që të shpërbëhemi totalisht, prekim fundin në mënyrë që të mund të ringjallemi përsëri përmes një ndriçimi të brendshëm, siç mund ta quajmë, thashë, do të përballemi me frikën tonë më të errët, me pasigurinë tonë më të madhe në mënyrë që t'ia dalim dhe të dalim fitues të kësaj situate. Kështu pra që është me të vërtet ky element transformues ai i cili jep tiparet kësaj jave duke hequr nga jeta jonë, duke marrë në rrjedhën e tij çfarëdo gjë që nuk na shërben më dhe që na ka lënë për kaq kohë të ngecur, pra është një rrjedhë e re, nuk normalisht nuk vjen kollaj. Ju e dini shumë mirë se çfarë ndodh kur vërshojnë ujrat, se çfarë marrin në rrjedhën e tyre, ama ajo që ka lënë pas është një mundësi për një jetë e re, apo jo. Kështu që pra është një moment, është një proces gërryes, por transformues dhe pikërisht këto tipare ka kjo javë dhe pastaj kemi dhe rezultatin dhe rezultati nuk është tjetër vetëm se toka. Atëherë toka nuk është tjetër vetë se jetë, apo jo. Kështu që me të vërtet do të kalojmë nëpër procese të vështira, në procese ku asgjë nuk ka për të mbetur më ashtu sikur se ka qenë, detyrimisht nuk ka për të mbetur sepse çdo gjë që u i merr në rrjedhën e vet e merr dhe shfaros një herë mirë. Mos harroni pastaj që është ai procesi ku gryhen apo jo, por jep një formë të re. Kështu që përgatituni, buni gati sepse kësaj jave secili prej nesh do të përballet pikërisht me ato elemente të cilët nuk janë më funksionalë në jetën e vet. Do të përballet me ato frikë dhe pasiguri të cilat me të vërtetë që na kanë stopuar, na kanë mbajtur pezu dhe nuk na kanë lënë të realizohemi dhe të kapim ose të arrim atë aspektin ton më të mirë, po të rija të qëndroja në simbolikën e kësaj letre, atëherë simbolika ka plot, por që mund të vini re një kryesorin dhe nuk është gjithë vetë flutura. Atëherë keni parë se çfarë ndodh me fluturën apo jo. I bie që kalon në fazë transformimi, por pastaj ajo çka mbetet është me të vërtet një imazh, një mirazh për syt tan apo jo. Kështu pra ndodh brenda kësaj jave me plot ndryshime, transformime jo vetëm personale, pra në aspektin ton personal, por dhe në aspektin ekonomik, financiar, ku do të shikojmë se shumë gjëra kanë të ndryshuar dhe në këtë lloj aspekti, por dhe për sa i përket aspektit sentimental, edhe të gjitha do preken me nga pak. Pra, aty ku ka vështirësi, aty ku ka bllokesa, aty ku ka gjëra të ngjecura, pikërisht aty vjen ky uji i bukur, siç u thash, dhe i transformon të gjitha. Ajo që mbetet është një mundësi e re për të filluar një jetë e re për secilin prej nesh.